Dita Europiane për kujtimit të viktimave të regjimeve totalitare bashkoi sot në Shkodër ishte burgosur dhe të përndjekur politik të regjimit komunist, të cilët vendosën kurorë pranë memorialit të ngritur në përkujtim të viktimave të periudhës së diktaturës në Shqipëri, si dhe morën pjesë në një konferencë për kujtimuar kushtuar kësaj dite. Besim Drejgjoni, që drejton Unionin Mbarkombëtar për Integrimin e ishte burgosurve politik, tha se Shqipëria është i vetmi vend në Europë që edhe pas 31 vitesh nga rrëzimi i komunizmit ende nuk ka një ditë të kujtesës. Për këtë shtoi, Unioni ka përgatitur tre projekt ligje për t'ia paraqitur në shtator Parlamentit për miratim. Si Union Mbarkombëtar kemi paraqitur projekt ligji në Parlament për ditë kujtese. Të ndërtohet në Tiranë parcela kombëtare e kujtesës për 6000 zhdukurit dhe të promovohen me ligj kapacitetet nga të përndjekurit politik për me drejtu institucione kushtetuese. Gjatë 31 viteve të fundit, pas rrëzimit të komunizmit, shoqëria shqiptare ka bërë shumë pak për nderimin e viktimave të komunizmit dhe ruajtjen e kujtesës. Bardha Saraqi Mulleti është një nga të përndjekurit politik që prej vitesh po punon për dokumentimin e krimeve të periudhës së komunizmit, sidomos ndaj grave dhe vajzave shqiptare. Është ditë për kujtimore, për të zhdukurit, për të vdekurit, për kampet e punës, për kampet e internimit edhe për burgjet e Shqipnisë. Unë veçanti kam shkruajtur libra për femnën shqiptare, për kampin e Tepelenës, që është një kamp çfarosës, sa aty është përjetu dhimbja më e madhe e Shqipnisë, kam dhënë fëmijë, kam dhënë foshnjë. Në konferencën për kujtimore të organizuar nga Unioni Mbarkombëtar për Integrimin e ishte burgosurve politik, në bashkëpunim me shoqatën e ishte burgosurve politik të Shkodrës, pjesëmarrësi sollën dëshmi nga krimet e periudhës së komunizmit. Mrenda pak kohë, Shkodra me 40.000 banorë u transformu një burg gjigant, ku funksionojshin 26 fetusije dhe 13 burgje. Mija arrestime për shkatimume, në vrat par intelektual e klerik. Zoti Guraziu tha se Dita Europiane për kujtimit të viktimave të regjimeve totalitare, fashizmit, nazizmit dhe komunizmit, është një mesazh i rëndësishëm i nevojën e dekomunistizimit të shoqërisë dhe politikës shqiptare. Me këtë qarve duhet pranojmë se ende sot, pas 3 dekadave, nuk ka realizuar dekomunistizimi institucioneve i shqiptinë shqiptare. Dukuni që frenon përparimin demokratik të vendit, si dhe bashkimin e Shqipërisë në familjen europiane. Megjithëse kanë kaluar 31 vite nga rrëzimi i komunizmit, shoqëria dhe politika shqiptare kanë ende të vështirë të shkputen plotësisht nga kalura totalitare, e cila shfaqet her pas here në rrugë, institucione dhe në selitë e partive politike.